عندي سؤال. نعم. كم نبيوتيا؟ من أفضل؟ من يموت في هذه الأيام أو النبي صلى الله عليه وسلم؟ كوش است ماي مير اي цели вдес на катко апо профети алисас. يا اخواننا مات النبي عليه الصلاة والسلام. نظر درغواري عليه كافديك. هل صنعوا طعام؟ اكن بر اوشتيم برتا. اجتمعوا في بيت النبي صلى الله عليه وسلم. أين باشكوار نشتبيناتي؟ صنعوا مثل ما يصنع الناس ثلاثة أيام وأربعين وهذه الأمور. أين أكان نبرون يزن ناتكو سيزوى بروين سات كاتر ليتا تشتاوتا تكشتو مرحو. هل وضعوا الورود والكتابات على قبر النبي صلى الله عليه وسلم؟ أكان من دوس لولة أبو أكان شكرويت أمرن وورين بروفيتك. إذن هذا الذي يصنع الناس اليوم هذا من البدع المحدثة. Këto gjera pra që i veproj njëzën këtë kohë janë rrisi, janë gjera të shpikura. Antë të hëbë hadhe lmejit, au la? A dënë të këtë vdekur, apo nuk e dënë? Idha të hëbë hadhe lmejit, labut të tëbëqë sënna, hëtta walau awsa hua, be anë ju dhëba hau josënë ala hadhe lë ashja, la lë nëfëdh illa ma wafëqë shërë, ma khalëfë shërë, hadhe wasija batila muharrama. Ne do ta zbatojm traditën profetike në raport me të vdekurin, edhe nëse ai lën amanet bën porosi që të bëhet varrimi në mënyrë në kundërshtim me sunetën, ne nuk do ta çojm këtë amanet në vend. Pra nuk do të çuar amanetin në vend nëse është në kundërshtim me traditën profetike. Wa tanzur fi akthar an-nas alladhin yahdhuru al-an fi hadhihi al-ayyam yahdhuru hadha al-aza wal-maut. Pra, i shikon njerëzit që vinë ato për shprehin kushllime. Huwa kan la yatakallam ma al-mayt aslan min sirin la yatakallam ma hatta la yattasil alayhi bil-hatif. Ai person ndoshta nuk ka folur ndonjëherë me të vdekurin ose nuk e ka thirr asnjëherë. Hatta mumkin lam yusalli alayhi salat al-janaza, lakin huwa yahdhur min ajl at-ta'am min ajl al-ijtima'. Ai ndoshta as namazin nuk ja ka fal pasi që ka vdek, po vjen vetëm thjesht pse është traditë dhe ndoshta për të hangur ushqim me gjëra të tilla. Lakin anta al-an madha tasna? Al-an anta taqulu hadha amr waqi' 'indana wa 'indakum. Na'am. Çfarë duhet veprojmë? Se kjo gjë është reale dhe është prezente edhe tek ne edhe tek ju. Ya ikhwana lazim nahnu awwalan nata'allam ahkam al-janais. Gjë e parë që duhet veprojmë është që të mësojmë dispozitat e vdekurit. Al-Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala alaf risala mutawwala wa risala mukhtasara fi ahkam al-janais. Imam Albani rahimahullahu ka shkruar një libër ndjellur me këtë çështje, domthonë se i ka përmbledh gjitha dispozitat që kanë të bëjnë me të vdekurit. Ne ta'allam. E mësojmë. Ne nshur, nuallim an-nas anta la tantazir hatta yamut fulan thumma tunkir wa takun hunak mushkila. La, qabl tuallim an-nas. Ti mos prit të vdes ndokush pastaj të mësosh. Mësoj këto gjëra më herët. Taktub anta وصية وتوصي مثلا والدك أو والدتك أو إخوتك أو زملائك توصيهم تقول اسمعوا أنا بريء من كل من يصنع شيئا مخالفا لسنة النبي صلى الله عليه وسلم كالاجتماع والطعام والأربعين والحول وما إلى ذلك. بريجرات ميرا تي أشت مير ما بروج داكوش ستشكروا هاي تستامنت ta lënë në separasi që të mos bëhen gjëra që janë kundërshtim me traditën profetike, që është ato të shtatat, katërdhjetat, e kështu me radhë. Ja, ikhwana, hatta al-imam, imamun al-imam Abu Hanifa, rahimahullah. Gjithashtu imamet tonë, prisët tonë, si që është Abu Hanifa, rahimahullah. Al-imam al-Shafi'i, rahimahullah, mëthëlen. Shafi'i, gjithashtu, rahimahullah. Hal haula, sanaru hadhi l-ashja, jani ba'd maut, haula l-a'imma, sanaru mithil hadhi l-ashja. Tajib, anta, idha kunt تحترم هؤلاء الأئمة وتعرف لهم قدرهم إذا كيف تصنع هذه الأشياء المخالفة للشرع؟ سيكون منسيتي تبرش تجارة درس عتي أتربوش كتير ندي تعلمت ملاي أتنوكي كان ببرك تجارة بساتي ببرنا ترى يؤخر الدفن أحيانا يقول حتى يحضر فلان ويحضر فلان لماذا؟ Se e vënën për shembull varrimin e personit derisa dian filani apo fisteke. Al-mayt qad yata'adha yataghayyar yantafakh. Ka mundësi që i vdekurit ndryshon ngjyrat, fryhet e gjëra ngjashme. Wallahi fi ba'd ad-dawl fi Afrika indama yasma'u an ahl al-islam yubadiru ila taghsil wa takfin al-mayt wa dafni was-salah alayh yuslim. Indama naqul lahum hadhihi as-sunnah,
عندنا في الإسلام يسلم بهذا السبب. كيف لو يطلعوا الآن ويروا أننا ننتظر فلان وننتظر كذا وننتظر كذا، مخالفة للسنة. Kemi dhe në të caktuara në botë që vetëm pse e kanë kuptuar që prej islami dhe prej sunetet është që njeriu të varroset sa më shpejt pasi që të vdesë, mos vanohet. Ka prej njerëzve që e pranojnë islamin vetëm për këtë shkak. La ju gjed libas muajen, au taam muajen, au ajam, au kada, au... Al asl la jeshtemi' al ishtima' fi bejt al mejt hadha min an njaha, ja'ni min kabair e dhunub. Pra, aja qëka është me rëndësi është që sunetit dalohet në këtë pikë, se nuk ka ndë një kusht saktuar për varresën, varrimin e të vdekurë, asë në gjyrë saktuar, asë dëmonë ceremoni saktuara, dhe gjithashtu nuk bëhet tubimit e këfamilja e vdekurë, se kja është një farë, është një laj vajtimi, e vajtimi është prej mëkatet mëlaj. Idhen, alejna, annana, نهيئ الناس قبل الموت نعلمهم ونقول لهذا أنا أحبك وهذه الأشياء إذا لم توصي بها الآن وصنعوها بعد موتك يلحقك إذن أكتب أوصي نعم تكلم Në mënyrë që të mos ndodhin këto gjëra, shkruaj testamentin, porositi këto gjëra, që të mos ndodhin këto keqkuptime pas vdekjes. Law yabda wahid bi tatbiq as-sunnah yanzur an-nas yaqul ma sha Allah janazat fulan wallahi kanat ala khair wa kan la yujad hadhihi al-mashakil wa hadhihi al-bid'ah. Nëse ndokush ja fillon i pari me zbatu këtë sunet, njerëzit do të shojnë sa e mirë është kjo gjë dhe sa e lehtësume është, nëse e natyrshme, dhe pas ta ja fillojnë dhe tjerë në dalë nga dalë. Nëmë.